Unë do merrem me Brukselin, po thjesht dua të shtoj edhe pjesën e pikpyetjes time ku është ambasada amerikane. Sepse ti kur shikon që dy vendet, ose më mirë, dy aleatë të rëndësishëm që i ka përmendur zoti Dumani, zoti Rama, që janë ata të cilët kanë dhënë asistencën kaq shumë të jashtëzakonshëm, që drejtësia duhet të jetë e barabartë për të gjithë qytetarët, përpara drejtësisë nuk mund të kemi privilegj imunitetin. Ambasador na kanë mbajtur leksione nga mjesi deri në darkë. Sidomos Yuri Kim ka qenë një ndër e parët që ka mbajtur kaq shumë leksione se sa edhe unë kam harruar leksionet që janë bërë në shkollë. Pra, unë dua të pyes edhe këtu kolegët të nderuar, por edhe vetë qytetarët, ku është ambasada amerikane, ku është ambasadori Europian, po ku është ambasadori i Gjermanisë, sepse ju duhet të dini që në rast se ne duam të shkojmë në Bashkimin Evropian, në fakt Gorzato ishte tek Kryesia e Kuvendit, po se morën vesh se çfarë bëhet. Ishte për reformën administrative. Një sekond, po kam vetëm një gjë me këtë zotëri ambasador. Si ka mundësi të thotë dhe të mbrojë disa të drejta dhe ku shkelet tërësisht Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, ky njeri nuk reagon për të drejta. Se ku shkelur Kushtetuta në rastin e Ballukut? Në shumë raste. Jo, po flasim për rastin e Ballukut. Imuniteti nuk është privilegj që thanë parafolësit. Po gjykata kushtetuese në të dy rastet, si në 73 dhe si në 103 mos gaboj, tha nuk është privilegj. Pra pse Partia Socialiste dhe zoti Rama e bën privilegj? Mirë zoti Rama e bën privilegj. Po ku janë ambasadorët e Shtetet Bashkuara të Amerikës? Tani s'kemi, po kemi të dytën, e ngarkuara. Kur zoti ambasadori i Bashkimit Evropian të reagoj me njëherë, se këtu për të drejta reagojnë direkt, folet ti, the një fjalë diskriminuese, ku je, po shkelet kushtetuta, këtu po favorizohet pushteti aktual, po shmanget drejtësia që vetë kanë bërë komisionet të posaçme kështu me radhë, SPAK-un për këtë arsye kanë bërë, të ndiqin këta të korruptuarit, këta që bën namin. Po kur vetë partia e tyre i mbron, ku janë këta ambasador? Kjo është pyetja